sepse duan të varan drejtësi. Kush e mban? Kush e mban atë në krye të PD-s? Unë e mbaj. Ligji e mban. Kushtetuta e mban. Kush e mban? Ata që për lëra. Po maskat kanë rënë. Kush e mban? Nuk thojmë. Si mund të rinë njëri? 7 vjetë jashtë mandat kushtetus. Ka 7 vjetë që kryetari gjykatës lartë të asaj kohe, i ka quar presidentës asaj kohe, që këti gjyqtari ka mbaru mandati. Edhe ai ka quar parlament që para 7 vjetësh. Mazhoran të majtë nuk miratoj tjetërin, kjo ngeli, prapë do li vendim gjykatës kushtetuse që janë dalon të këtë gjë, prapë bë një marifet me qëtore zyrtarit. E s'ka rëndësi, u shuaj të në gjithë antarë gjykatës lartë që ngelesh vetëm ky, pse? Që do ngele vetëm ky? Sepse thuhet që kryetarin e KD-s, pra këtë që bën këto emërimet në gjykatë kushtetuese, thuhet që zgjidhet nga antarët e gjykatës së lartë në short. Kështu që hiqen gjithë që ngelet vetëm ky, edhe drejton automatikisht ky. Dhe tani që zvendësohet që ai ikën që me zgjedhjen e Sokolit Sadushit parë, iku mbaroi mandati i tij, dhe ai zvendësuar 3 herë deri tani, pra vazhdojnë edhe e mbajnë. Pse? Ai keni parë raport në Venecës, pavarësisht nga presioni të mëshëm që kanë bërë këta, që Venecia dali kundër Venecës. Çfarë thotë? I thot Venecia to, i dyshin, thot Venecia to questionable, thot Venecia to mungesa transparencës, edhe gjithë problemet e tjera të KD-s, nuk është se i thot kesh Ilir Meta. Questionable thot për atë, reasonable thot për presidentin e Republikës. Pra këtë ka vepruar në një të arsyeshme. Dhe unë më thash që atërë, mos e shoni Venecia. Se në si mund të thënë Venecia që dyshi është para njëshit, jo është njëshit, pasaj është dyshi. Si mund të themi në Venecias që ligjesh me kushtetutën? Jo, është kushtetuta. Ligjesh në respekt të kushtetutës. Pra, kush i bën lojrat me reformën drejtësi? Mund ma thoni mua jo. Maskat kanë në rënë. Dhe përgjegjësinë ta mbajnë gjithë ata që luajnë me maska, sepse unë luaj hapur me gjithë aktorët vendas, me gjithë aktorët ndërkombëtar, dhe këtë nuk ka ngelur vetëm në një budalla dhe në një korruptuar, ka ngelur që zot ta kuptoj, po nga halli, jo nga. Por sipas jush, zoti president, cilat janë ndryshimet ligjore që duhen bërë? Të ta vendosin palët në përputhje me rekomandimet e Venecias apo me nevojat që kanë dalë gjatë procesit. Për shumë që a themo? Janë kryuar disa bëshlëqe në KD, të mungojnë disa antarë, tem, të bëhen ndryshimet e nevojshme, sepse short i hidhet njërë vit, që këto 2-3 vënde të plëtsojnë. Kjo është diçka arsyshme për. Sepse do presim në dej në dhjetor që të plëtsojnë të jo. Po kjo kërkoni ndryshim ligjor. Kjo nuk ka si gjithë keqen që ose palët bjen dakord. Ka në gjithë keqen këtu. Qatë është kjo? Kjo është një përpjekje për ta shbrokuar. Qatë themi në e? Themi këtë tigi sepse kjo njeri tani që ta dini ju, që rria tje dhe unë nuk e di se kush firmos për ti marrë rogën ati, sepse edhe ta mbajnë përgjësi që tani është dojgjë e palishme, kjo nuk mund tjetë as pjesë një trupe gjykatës lartë.